جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى وهو أصدق القائلين في محكم كتابه العزيز، بسم الله الرحمن الرحيم: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله إلى آخر الآية. تندروار dhe shumë të respektuar besimtar, Allahi plot fuqishëm në këtë ajet të Kur'anit azimu shan thot ajet din mas e mirti: disa pejgamber, disa profet i kemi dallue prej disa tjerve, disave ju kemi zbrit libra e disa kanë vazhduar me librat e tyre. Kur është fjala për dallimin, Allahu i plot fuqishëm ka dalluar pejgamber prej pejgamberëve. Disa pejgamber janë 5 më të mëdhet, më të zgjedhur, që quhen ulul azm. Allah i mandej ka zgedhen, ka dalu, ka vequ melek prej melekve, që ka me mija, me miliarda, ku ta dion e numër shumë të malë të melekve, por i ka daluet disa prej tyre, e 4 melek janë të mëdhej: Gjebraili, Azraili, Asrafili dhe Mikaili. Prej tyne, Gjebraili alayhisselatu wassalam është ai i cili jau ka zbrit shpalljet, jau ka zbrit librat e shejta prej Allahut të gjithë pejgamberëve, edhe pejgamberit ton Muhammedit alayhisselatu wassalam. Të dalluar dhe të veçuar janë edhe vendet, vllazë. Disa vende janë të dalluara, të veçuara, të bekuara, ma të shejta si disa tjera. Allah e ka vequ dhe e ka dallu Qabën. Qabja është nuk është sikur xhamia tjera. Mandej Perëndia Xhelashanuhu ka dallu edhe vende tjera, Arafatin. Ka dallu, ka vequ net të mëdhaja, dit të mëdhaja, muj të mëdhaj. Prej mujve të daluar është muj i Ramazanit, apo është zotria i këtë mujve. Kurse prej ditve është dita e gjumo. Kurse prej tër vitit, dita më e madhe, më e vlefshme, më shumë që ka se vapë, më shumë që Zoti i falë, është dita e Arafatit. Arafati edhe nata e madhe, Lejletul Kadrit, janë të dalluara. Këto janë kulmi i gjitha atyre të mëdhajave, këto janë prej më të mëdhajave, më të veçanta. Nata e madhe, Lejletul Kadrit, është dalluar prej gjitha tjereve si ka fillu me zbrit Kur'ani. Kurse dita me modhe e vitit për gjithmon është Arafati, se o përfundu Kur'ani. Në këto të dyjat lidhen me Kur'anin dhe me vlerën dhe me rëndësinë dhe me fadiletin e Kur'anit azimushan.
kur dojmë na të shlymë katë gjunahe, ja fillojmë prej matë voglave e shkojmë të rritë e me modhja. Si besimtarit I falën në katët dhe gjinohet? Besimtarit I falën në katët, ka thonë për nga mirë a.s.v. prej vaktit e në vakt, më thonë, prej namazit e namaz, që ka banë dë një lëshim, dë një mkat, kur ta falë shatë namaz, shlyhën të mkatët e më parëshme. Prej gjumas e në gjumo, që ke gabua po ke banë dë një mkatë, e falë gjumon, shlyhën të. Prej Ramazanit, e në Ramazan, shlyhën katët e vogla nëse largu e shpetë mlajëve. Prej haqjit e në haqjë, kurse ajo kryesore dhe me modhe dhe se vapi maj madhe, vlera me modhe dhe fitimi maj madhe, se vapi maj madhe, falja me modhe që I bohët, është nata e Lejlatul Kadrit. Në të cilën natë jemi sante nëse dënë përëndia që natë ja kena qilu e kësaj natë, se kjo natë është natën një prej nedve të muajt Ramazan, një prej nedve, ka thonë për nga mija lisëratu vëselam, të muajt Ramazan tek, një prej nedve dhe të nedve të fundit muajt Ramazan. E për nga meja lejselatu vëselam ka thonë rune natën e kadrit se aja është në 10 ditët e fundit të muajt Ramazan. Vlerën dhe rëndësinë dhe fadiletin e kësoj natë na I përshkruan surja e cila flet për këtë. Ku Perëndia Xhelashanu ve Xhelaluhu thot inna enzelnahu fi lejlatil qadr. Ne me madhrien tunë, e ka përmenë përëndia në shumës, ajo një në kë shumë, po për madhështi dhe vlerë dhe fadilet ka thonë, na e kemi zbritën Kur'anin në natën e Lejlatul Kadrit. Wa ma edrake ma Lejlatul Kadr, qka është kadrit, qka është kjo kadrit dhe më thonë të shka me vlerë, amo me vlerë shumë të madhe. Jo me vlerë të madhe që na e vlerësojmë njerëzit, po me vlerë të madhe që Allahu Gjellëshanuhu e Gjellëgjellaluhu e ka vlerësu dhe e ka dalue. Kadrin, apo natën e Lejlatul Kadrit, vlerën dhe fadiletin dhe sevapin e saj, madhështinë e saj, se ka ditë kur kush, se ka ditë as pejgamberi alayhisalatu vesselam. Po Perëndia Xhelashanuhu ja ka spjegua dhe I ka tregua Lejlatul Kadri khairu min elfi shahr. Nata e kadrit është ma hajli, ma e dobishme se sa 1000 muj. E ka përmen 1000 muj për arsye se në atë kohë numër matë mal kanë ditë një mishin. Edhe ka përmen mujët, nimi mujë, ata nimi mujë, kur ti logaritësh, bojnë një 83 vjetë e 4 mujë. Sa e ka vlerën kjo natë për fitim? Kjo natë e ka vlerën për fitim një jetë njerët, një jetë plotë, matë modën jetë plotë. Me e qilu e këtë natë, apo me zatet në këtë natë, e më të gjetën Perëndia në adhurim, në ibadet, do të kish përblim shumë të lartë tek Allahu Gjellëshanuhu e Gjellëgjellaluhu. E sahabët e pejgamberit janë lutën që Zoti Gjellëshanuhu t'ja mundëson me prit Ramazanin, 6 mujë për para. Edhe pejgamberi alayhisalatu vesselam, Perëndia I ka thonë lëp dituri, I ka thonë, vëkur rabbi zidni ilma, thuj o zëtë shto ma diturien, po kura afru mu I Ramazanit, për nga meri ka bon doa, ka thonë, e shalla zëti ma bjen, kam jetë me përjetu e këtë Ramazan. Se po fiton shumë se po është në natën e madhe, natën e kadrit, ku janë sevapët dhe shpërblimi shumë i nalë.
Hazreti Aisha, Zoti koft razin te ka thon, e kum pyet Resulullahin sallallahu alaihi wasallam, thon ja Resulullah, nëse ja qilloj që është natë e madhe, kadrin këtë natë, qysh mu lut dhe si me bon dua? Pejgamberi ja ka mësuar një dua prej duave më të mira, prej lutjeve më të mira dhe prej lutjeve më përfshise. Ka thonë, thuju, lutu, bën dua. Thuj, Allahumme inneke afuvun, kerimun, tu hibbul afe fafu anni. O Zot, ti e falës, e dën faljen, falu mua. Edhe na çështu do të mu lut. Të 10 ditët e fundit për natë me kënu këtë dua. Jo vetëm natën, po si cilën namaz, ndërkohë mu lut, me bë dua, me bë lutje, me bë këtë lutje, këtë dua për me hinën mëshirën e kësaj duas. E kum përmend po përsëriti. Kan thonë dietarët, ai i cili e bën këtë lutje dhe Zoti ja pranon, e ka një shpërblim të veçantë prej lutjeve tjera, se Zoti do t'ja pranon lutjen dhe nuk do t'ja përmen gabimet. Se çdo gabim që është bën, çdo gjëna që kena bën, kanë mënaj përmen, kanë mënaj shkru, kanë mënaj cita të përpara, edhe kemi po ato. Po nëse e bën këtë lutje, këtë dua, dhe kjo të pranohet, Perëndia Xhelaluhu ve Xhelaluhu nuk t'i përmen katët që ke bën, po e është falës pa të marrë pyetje hiç, pa hesab. Në këtë natë zbresin melekët për t'i vizitue besimtarët dhe për t'ja urue besimtarëve këtë natë dhe për t'ja urue i badetin, adhurimin që kanë bënë këtë natë. Vëllazër, kjo nuk është një vizitë e rëndomt, e veçantë, nuk është një vizitë me shku në muze, me po aty, apë të ku ka e vjetër që kjo, të ku ka që kjo me rëndësi, që kjo zënët ngrimet, balsamume, zënët vjetëra, nuk është me hinë me muze, me po atyshka me po vizitë. Po, një vizitë gjallët, me lajmru Allahun Gjellëshanuhu e Gjellëgjellaluhu. Me leket më të vizitue, më të bon zjarët me leket, më të përshëndet me leket, më të adhurue ibadetin me leket, në krye me Gjebrailin a.s. Se pengamin a.s. e kanë pytë në fund tjetës, kanë thonë, ja Resulallah, qka bojmë nga pastije, a do të vjenë më kush më nga bon zjaret, se Gjebraili ka o me bon zjaret pengamin me mësue, mi a zbrit Kurani 23 vjetë, ka thonë, po pas meje, do të vjenë Gjebraili me grup të madhë të melekëve në muajin e Ramazanit e natën e Kadrit. Në më thonë, për çdo vit do të zbrit Gjebraili alayhisalatu vesselam në muajin e Ramazanit në natën e Kadrit. E ku është më të gjetë tyje melekët duke bon adhurim, duke u fal, apo duke bon zecër, apo duke nu Kur'an, apo duke bon dua e diçka, që me raportue të Allahu, me dhonë një raport të Zotit Gjellëshanuhu, që i kena gjithu thonë, La ilahe illallah, i kena gjithu thonë, Subhanallah, i kena gjithu kënu Kur'an, i kena gjithën të fal, i kena gjithë të e këshilu një një tjetin për mirë, të e largu prej të keqës, i kemi gjithë të dhonë sadaka, të i ndihmu një një tjetrit, e lajmërojnë Perëndinë. Edhe pse Perëndia Xhelaluhu e din ma mirë se sa ata që do t'a lajmëruj. Mirë për natën e Kadrit, Perëndia Xhelaluhu thot për natën e Kadrit i merë për si pri vetë Zotit Xhelaluhu dhe se shpërblimin dhe se vapin do t'ja u pagun vetë Perëndia me pages shumë të shtrejnë, shumë të qmushme, nuk ka shifra. Nuk ka shifra a 50, 70, 100, 1000, pa shifër. Shpërblimi i Zotit, Gjellëshanuhu e Gjellëgjellaluhu, shumë i madhë edhe pa shifra. Zbresin me lekët, me bon lutje, me i vizitu besimtarët.
hatta matla'il fajr, derin sabah, gjith natën e gotë, prej akshamit, derin sabah, melekët i vizitojnë besimtarët në këtë natë dhe bojnë lutja, ata bojnë edhe lutje, bojnë dua. Thuin, o Zot, praneja namazin, o Zot, praneja sadakën, o Zot, praneja këtë zeqër, o Zot, përgjithju në këtë lutje, në këtë dua. Inna anzalnahu fi lejletil kadr, lejletil kadr khair min elfi shahr, të nëzëllu lë melaiketu vërruhu fiha, bi edhni rabbihim min kulli emrin selam. Këtë kjo natë, është natë e paqës, natë e mshirës, natë e rahmetit vlazën, është përmen fjala selam. Selam, se feja islam është selam. Islami është selam. Na kur dojmë e përshëndet diken e përshëndesëm me selam, shumë gaboj njerëzit që thujnë për më përshëndet me selam, thujmë të nga tjeta, unë jam shqiptar, jam kështu. A di që ka të me thonë selami? Një njeri që jam musliman, e të vjenë shpitone, e të thetë selamu aleikum, aleikum selam, shka për të thetaj? Aj po thëtë, une, si musliman, që po hinë shpitone, ti je i sigurt për me, as të këqyri familjen, as të këqyri pasunin, as të këqyri namuzin, as të këqyri qëton, as të këqyri qëton, as të këqyri qëton, unë jam musliman me këtë shprejhje që po tëmë selam dhe më dëshiroj gjithë të mirë të je. Në familjen tënde, në shtëpinë tënde, në pasurinë tënde, në nderin tënd. Këto janë prej selamit, prej kësaj përshëndetje. E thëtë, selamun hatta matlajl peqër. Në duhet me thonë një fjali edhe së nashtë të sekoni vuj. Neve në akuzojnë muslimanët janë terrorista, janë qështu, janë qështu, janë qështu, janë qështu. Islami nuk është ashtu vlazën. Islami është paq, Islami është mëshir, Islami është rahmet, Islami është barazi. Islami nuk i dëshiran as kuj, as të keq, as një të keqe. Ne Islami janë ketë të barabar. Islami është i largum prej gjitha këtyne që ja bashkan gjitin Islamit. Në namaz kur him, falëm, thujmë selamu aleikum, selamu aleikum, selamu aleikum, knina, selamu aleikum, knina, me selam, përshëndetja e melekve është me selam, përshëndetja e muslimanve është me selam, përshëndetja nesën në gjennet është me selam, selamun hi ato më të lajtë. Këtë është kjo po. Qëka du të thëmën e me këtë të krej? Kjo natë është kur ka fillu me zbrit Kur'ani. Fjalët e para të Kur'ani që kanë zbritën, prej Gjebrailit a.s. Gjebraili ka anë formën e melekut vlazën, këtë natë ka anë formën e melekut. Herën e parë për nga merit a.s. 23 vjetë që ka ardhë, a i si ka anë gjithë mërë në formën e melekut. A i ka anë formën e një mualimit, në formën e një mësusit, në formën e një edukatorit. Sa e shturës, po ka anë herën e parë ka anë formën e melekut. Edhe për ato për nga merit a.s. kër i ka thonë letëza, për nga merit a.s. ka thonë une nuk di me letëzu. Ikra bismi rabbi ke ledhi khalak. Letëza me emrin e zotit tënë i cili ka kryuë. Për nga merit ka thonë une nuk di me letëzu. Ja ka përsërit 2-3 herë, Allah i mandej ka fillu e me i përsërit në fjallët e për nga merit a.s. Fjallët e Gjebrailit a.s. Dhe ka fillu e... Ka fillu mandej mësimi i Kur'anit 23 vjetë për nga merin a.s. e ka mësue Gjebraili a.s. regullisht deri sa ja ka zbrit ajetin e fundit Kur'anit. Duke ja lezu ajetet e Kur'anit për nga merit a.s. për nga merit ungutte, shpejtante, bojka gjile. E Gjebrail për amandej i thotë për nëndia, la tu harrik bihi lisan e kelita gjele. Mosu ngut, mosu tut, mosu friga. Se na kena më të mësu mirë, kena më të sëqaru mirë,
kime e kuptue mirë, kime ja uspjegue mandejnë mirë, mos u tutë, mos u frikëso që zdo të mojsh men, apo do të harësh diçka. Kurani vlazën dhe madhështia e Kuranit ja ka dhanë vlerën dhe rëndësinë edhe kësaj nate. Kjo natë që është kaq e vlefshme, kaq e madhe, është nga rëndësia dhe fadileti i Kuranit azimushon. Për hatër të Kuranit azimushon, e na muslimanët fitojna shumë në muajin e Ramazanit, po dhe në muaj tjerë, po në muajin e Ramazanit, se i kena dy siguresa shumë të mëdha, Allah. Të fitimit, të ndërmjetësimit, më të ndihmu dikush, nesën ditën e kiametit. Cilat janë ato? Ato janë Ramazani edhe Kurani. Dhe agjirimi nesër në ditën e kiametit ndërmjetëson për besimtarin, të nësë këmë lanë me hangre, me pije, me boqefe, më lejën të ndihmoj këtina. Kurani gjithashtu do të ndërmjetëson, thët, une këmë lanë pa gjumë, pa ratije, pa qetsie, më lejën të ndihmoj këtina, do të këtë shëfat. Thashën e gjonat e shtrejta dhe të vlefsh me vlazën, shumë të mdhaja, që besimtarit i ndihmojnë, është shahidi. Kush ka drejtë që të kush përveç Kuranit edhe agjërimit më ndihmojnë, janë dëshmurë, gjoki dëshmurëve. Edhe ta kanë të drejtë me ndërmjetësue, me ndihmue familjeve antarëve tjerë. Mandaj kanë të drejtë dietarët, kanë të drejtë pejgamberët. Po një drejtë që ti mundesh me fitu vetë, një drejtë madhe, një fitim të madhë që ti vetë mundesh me fitue, është pikërisht Ramazani dhe Kurani dhe kjo natë e madhe. Ka thonë për nga mija lejtë salatu vë salam, men kame lejletul kadri imanën vahti sabën, gufire lehu ma të kaddeme min dhenbi. Kush e mbanë këtë natë, me besim të plotë, dhe me shpresë që Allahu do ta shpërblen, i falën katët e mëparshme. Falën katët, vëllazër. Kjo nuk është që na ju e ndigjon, i thuj, kujton që nështë ta për nëjkon qeter, jam të fullu në, di? Nështë ja falë zotin nëjkujna, a kjo nuk, kjo vetë nështë i dyshim, nështë për veti. Ti që je këtu, edhe ai që sështë këtu, e që një nën, edhe, e mban këtë natë, për që ata është falja, për që ata është falja më katëve të më përshme, aty nuk ka dyshim, aty nuk ka dyshim dhe zdo të me pas dyshim të këllohë. Mirë po, lazën, janë disa kushte për më të bëndë doaja kabul. Janë disa kushte për më të bëndë doaja kabul. Nëse nuk je mirë me prendet, doaja zërë është më të bëndë kabul. Asë notën e kadrit. Nëse nuk je mirë me farefisin, doja zërë është më të bo kabullë. Dhe të si më shkojsh mirë me ta, namazë ju të sadaka ju të doja ju të një plan për mi kryje, ma shumë shkan. Gjë me mërria që në katët e këta djelë. Për më të mshiru Allahu, dhe për më të falë Allahu, duhet më konë ti falës. Duhet më konë ti mshirusë. Ti dhëtë më konë rahmet gjipër me po zotë i rahmet në tyje. Ka thonë për nga mija lejtë sëratë dhe sëranë, irhamu ma fil erde, irhamu kum ma fil sëme. Bani rahmet në ftyrë tukës, bani rahmet një një tjetërin, ndashi me bo rahmet zotin juve. Falne ju dikonin, ndashi zotim ju fal juve. Këto janë kushte. Këto janë kushte që duhet me i plotësu e besimtare. Kurani ka ardhë për me nëzirë njerëzimin prej erësirës në dritë. Lituhri gjennase minë dhulumati ila nur. Tëtë Allahu ka ardhë këj Kurani për me nëzirë njerëzimin prej erësirës në dritë. Po e përmendit e risa tira zoni edhe një një thonje të asë të mirit, zoti koftrazinte. Se gjithmonë kanë thonën, e, për çka Kurani,
edhe mësë me pas alë Kurani, edhe mësë me pas zbrit Kurani, njerëzit ishin zhvillue, kishin arsimue, ishin ngrite, kishin kuptu gjanat, kishin lana ditet e këqije, si kishin vërëz femnat për zgjalli. Jo. Sukur mësë të ishte alë Kurani, edhe si mësë të kam shirë prej Kuranit, edhe shekhu dhe në 21, është maj egrë kë, i shkollume që i shkën në hanë atje, është maj egrë, ma shkatrus është, ma gjakpirës është, se saj që ka qenë në kohën e gurit. Se i shofëm, po i shofëm, po i dim, po ku? Rahmeti mbilët në besim, me besimin e Zotit Gjellëshanuhu e Gjellëgjellaluhu. Hasimeri ka thonë, në kohën e gjahiljetit i kemi punu e dy sende edhe unë e vetë Hasimiri. Unë i kena punu dy sende, kur unë kujtohën ato, njona më qënë me kesh e njona më qënë me qaj. Aja që më qënë me kesh, të ti nakon njëzit që kemi adhuru e putat, i dhujt, zotë në që i kanë bon, prej arit, prej argendit, prej milit, prej amëlsirave, prej gjonave tjera, thete, kur ka rëk kriza, s'kena pas shka me hangër, që ato amëlsira që i kena adhuru e që ata zotë në që ata i kena hangër. Dhe kjo është për me kesh, kjo është. Kurse për me qajt, thetë, për me qajt, kemi qenë njerëzi lartë prej mëshirës Allahot, edhe lartë edhe prej mëshirës e vladit edhe femnës, që i kemi vorosën femnat për së gjallë. Përmenet në Kur'an, se si kanë vorosën atë ko për së gjallë, se ka thonë, kjo femë nuk është për shpatë, kjo nuk ka për luftë, kjo ta hupë nderin, kjo ta qëtë ftyrë e zizë, kjo të merë kështu të nëzirë, i kanë vorosë. Thete, une një prej atyne vetë e këmë vorosë fmiun temë, vojzën temë. Une duke e mbulua e më fshikë e plunin. Kërë më kujtuët këj rast, nuk më i pakon. Po, elhamdulillah që elë këj islam, që elë këj Kur'an, dhe na ullëzaj neve në rrugë të mbarë, në rrugë të drejtë, mas pari në besim në një zëtë, në besim në fjallën, la ilahe illallah, besim në një zëtë. Se kanë besun shumë zotë, si cila familje ka pos zotin e vetë, e kanë pos putin e vetë, e në konë plot, qabja ka qenë plot me zotëna. Po, ka ardhë këtë Kur'an për t'i nëzirë njerëzimin prej erësirës, në dritë, prej besimit të kodë, në besim të vërtit, në besim në zotin, Gjellëshanuhu, Gjellëgjellaluhu. Pasi që u përfundu e zani, na do t'a bojmë një lutje së bashku në këtë natë, që me bojmë këtë natë edhe një fjalit të thamë? Këtë natë, derin sëfër, derin sabat, sa është mirë me fjetë? Sa ta me leket, që dirë bënë vakija bashkë, që atëherë bënë vakija bashkë, ti kur të rash me fjetë, ka përsej në rrëthteje, për të ku ka fjetë, hajtë të dhe. Edhe nuk ka të ashtje, nuk ka dhe ku shumë, nuk ka dhe ku shumë është një kërshë, me ba i badet, me ba adhurim. Kur gjo, aj që din me kënu Kuran, kënën Kuran, aj që din me kënu Kuran, bënë ziqër. Kuran është edhe Elhamdulillahi, Kuran është edhe Kulhuvallahi, Kuran janë edhe qatë sure që i din, qatë u kënoj, sa dush janë të mdoja, sa dush janë të vlerëshme. Mëndej, bënë ziqër zotin, lije muhabitin, sonë të mshile gujen, ta këtu, asme, ata asme, ismë së falë kërgjë, qëtë. Pra syje se për nga meri ka hini t'i kaf edhe ajo dalu për kejtve, që mësë me full me kërkan, me pas lidhje vishë me zotin, me qilutin qatë natë. E ju këta është një kurdaqë muhabitin, aton, këton, këta dijune, me bo laf, me morën, mëse me bo vakija dhe me morën e përgoja, më që t'hup krejta, me bo lutin, me bo doa, me bo ziqër, me përmenë Zotin Gjellëshanu, mi u lutë Zotit, lutu edhe Shqip, se gjdo lutin që të bëjsh Zotit Gjellëshanu, t'i kuptën të gjitha ty atu, edhe nëse nuk din me bo lutin tjetër. Edhe lutin që edhe ka përësit, për nga meri bashkëshurëtën e vetë me bo, për e bojna zbashku, dikush nuk e din, e zbashku me neve hinë qatë pjesën e qatë lutje, thuj në zbashku, Allahumme, inneke, afuvun, kerimun, tu hibbu l'afe, fafu anna. Allahumme, inneke, afuvun, tu hibbu l'afe, fafu anna. Allahumme, inne ka afuvun, kerimun, tu hibbu lafe, fafu anna. Dhe me tonë, o zëtë, ti e falës, je bujarë,
e don atë që ly falja fal në neve. O Zot, ti e falës, je bujar, e don atë që ly falje fal në neve. Në fund, e bojmë edhe një deklarat të besimit, se ka njës që kanë anë gjami, po se dina sa detin, e nuk, nështë nuk kanë deklarue, bom shkaktan këtë natë madhe, Zoti me regjistrue, me regjistru në regjistrin e vetë të mirë. Tuj në zbashku, esh edu. En la ilahe, illallah, ve esh edu. Enne, Muhammeden, abduhu, vë rasulluhu. Besoj dhe deklaroj se vetëm Allahu është Zot. Besoj dhe deklaroj se Muhamedi a.s. është pejgamberi i Zotit dhe i dërguar i Zotit. Ja uroj këtë natë dhe ja uroj gjitha ibadetet edhe lusum Zotin që të na shpërblen me shpërblimin e natës së Lejlatul Kadrit. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. سبحانك ربي سبحانك سبحانك ما أعظم شانك ندعوك ونرجو غفرانك ندعوك ونرجو غفرانك ربي صلى الله على طه خير الخلق Because
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. جئنا